ish banorja e Big Brother VIP 3, Ilnisa Agolli, ka publikuar mbrëmjen e djeshme një foto mjaft të ëmbël. Përmes një postimi në Insta Story, gazetarja ka zbuluar se ka darkuar me vajzën e saj Anais. Takimi im person të ka shkruar Agolli krahas fotos ku duket e bija e saj. Nuk dihet nëse me dy vajzat i pranishëm ishte partneri saj meriton mjekiqi. Kujtojmë që historia e dashurisë së Meritoni dhe Ilnisës nisi në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, ku dyshja u dashuruan me njëri tjetrin. Çifti e vazhduan lidhjen e tyre edhe pas daljes nga shtëpia, teksa në planet e tyre është një fëmijë. Ilnisa madje her pas here poston foto me të në rrjetet sociale, duke i bërë dedikime të bukura dashurie, e në këto postime nuk mungojnë komentet e Meritonit, i cili shpreh dashurinë.